Përshëndetje, uroj të jeni gjithë mirë. Mirë se erdhët në një video akoma këtu në kanalin tim. Dhe sot, siç e shikoni nga titulli, do kemi një sfidë secila nga ne. Un kam zgjedhur që të kaloj ditën me 3000 lekë. Eli, me sa do ta kalosh ditën ti? Me 4000 lekë. Me 4? Po. Okej. Stove. Po, më përpara u the me 3 do ta kalosh ditën ti. Okej, pra. Eli me 4 pse mos ta bëj me 3 të dyja? Siç shikojmë kush ja del. Dhe bëjmë me 3 të dyja. Nuk pranoj akoma. Jo, dhe bëjmë, se është më mirë. Që shikojmë kush ja del, se nuk shkon kështu. Okej, me 4000 lekë të dyja. Okej. Jo, jo, me 3000 lekë. Se kam thënë që në fillim që duhet ta bëjmë 3000 lekë. Okej, me 3000 lekë. Okej. Të shikojmë, do jetë e vështirë dhe të shikojmë, do ja dalim apo jo. Pra tani do fillojmë me mëngjesin. Do shkojmë të marrim diçka për mëngjes. Dhe të në me kosh. Ha? Nuk në me kosh. A, po ma jetë një? Po. Po me gjithë. Po me gjithë. Po me gjithë. Qa more Eli për të ngrënë gjes? Byrek me kos. Dhe më kanë bejtur 2700 lek. Më thënë të bëri 300 lek, byrek? Po. Okej, të best mirë. Unë po prest vetë se dhe më mora byrek me gjis, por e porosita, por s'kishtë edhe të shkoj ta marë. Sa po masollën byrekut, është ky, byrek me gjis, dhe që të ndodhi, kam dërguar Antonella, nuk shkova prapun për byrek, shkovi Antonella, po e pak që të ndodhi. Se ke nerva? Pa, u bëna me nerva se ai i futi të ta në parol dhe unë isha të prita ty, ma nina i thoshin e nëmbre, a e kam i të qëllë! Jo ti thoi, jo ti thoi. Ta carobi, e në veri. Normal që po. Ne jena me dhjetë. Ne jena me dhjetë. Qënë ka shumë në dhjetë. Këtu po më shoqëron Antonella, unë po ha byrekun tim, dhe Antonella po bënë punë të saja. Që po bënë? Jam të regullu disa atleta. Shumë i mirë bërë. Deza po hanë edhe s'na fa heqa t'ju që rase, në më shkosi me nga që rase, me thona ta lek që ka. Me 3000 lek së mos më kërkoj, as kusht t'i që rase, as një këshu, bërek, minimumi, një qimqakiz, jo, bërek, as një qimqakiz mos më kërkoni, që t'ju që rase. Ta haun këtë bërek, mëse pëse pasaj duhet marrë dhe një kafe, dhe për fatin tonë të mirë, kafen këtu e kemi 500 lek, kështu që 400 beri byreku, se unë e marrë me gjisë, dhe 500 kafja, 900 lek. Kje edhe 2100. Po, jemi në llogarishmë, kam dhe 2100, pasaj që të argjoj. Kështu që po vazhdoj byrekun dhe shihemi kur të marrë kafen. Dhe tani ne do shkojmë të marrim drekën, Eli do me thënë, se unë akoma nuk e di se që do marrë. Nuk ka rrita të pia kafe, s'ka gjë, do pijem pas dite. Kështu që akoma Eli ka 2700 dhe unë 2600. Dhe tani që do marrë shtë Eli? Do marrë një hamburgle që bën një lek. Okej. Kam dhe mamin këtu dhe urojt në që rasin mamin. O, për 3000 lek. Por ti ti që rasin mështë? Jo, jo, nuk shkon, nuk duhet në që rasin. Jo, në panoj. Por as ne nuk duhet të të që rasin të. Ne dollëm për të berë disa foto me Elin për patot dhe për ndaj me kisha kohë të pija kafe dhe nuk patëm kohë të hamë dhe një snak. Por nuk dorim pa snak. Jo. Do marrë një snak, ka disë snak sa duhet është me 200. 200, se në qindë s'ka. Qo kanë bërë? Të bërë nga bimë? Pada. Gjithë mund të bërë nga bimë. I the pa speca. I thonë.
Besmirëti. Ngritëm e rëva tyeli, se kështë ngritë sa ngritëshin. Po, që në bërë nga 1.200. 1.200. Që në bërë nga 1.200. Kam tërë javën që vi botuaj se për dit, edhe po gojë një bilet. Se, zote, gjerë të të shrujtoj. Pra sa të kanë bëtër? 1.200. Tani du të marrë unë diçka për drejt dhe du të tregoj se çfarë do marr. Do marr pikë më shepat. Që kushton? Sa? Shofër. Shofër. Unë mora bukë me shepat. Dhe kam shumë kohë. Shumë kohë pa ngrenë bukë me shepat. Kërnacka, si që thonë, këte nga në mamit, nga korëcë. Shepat i dhe mire në shkobë. Tani po shkojmë në supermarket për të marrë ndonjë snack dhe uroj të gjejmë ndonjë snack të lirë. Ço do marr? Ti ndër mund të marrësh? Do shoh. Gjelëm rrugë sot. Verëm blerjet tona në supermarket dhe mua më mbet të kusur kam marr snack. Që të hanë bazdite, kam marrë kafe, që të pinë bazdite, kam marrë dhe darkën, dhe më mbetën 500 lek, kam dhe kusur, mund të marrë diçka dhe 500 lek. Eli, unë kam marrë dhe të snash. Për darkën që të bësh? Kam mbetër 700 lek. Kam mbetër 700 lek, që diçka dhe gjesh, e? Po. Qa mund të marrë për darkën 700 lek? Ja që të regoj dhe faturën, pra kam prish 1.500 lek në supermarket, që kam marrë një kosë frutash, kam marrë një qokolatë, dy peti pije, që tjetër mora, nëse dhe ja të regoj gjitha në shpi, e lek, 780 lek, ke marrë një patatim dhe? Një lëngë frutash dhe një krejti. A, ke marrë tre gjera? Po. Okej. Okay. Atëherë, përveç bukës në shëbap, unë mora për drekë dhe këtë simitin me gjizë, jo se s'mon gopi, por nuk e se më shiovë, nuk e se më pëlqio shumë, shpe që mora dhe këtë simitin me gjithë që bëri 200 lek. Dhe, kam marrë në supermarket për bas ditë do hamë 2, do hamë të 2 për të pje, dhe në dalë do hamë këtë që është me cornflakes, tërsherë, banane, qokolatë, dhe këtë kosin që është me fruta, me këtë do dajë këtu brenda, dhe nuk kam vetëm për kusur, pra sa më ndodhen 300 lek, një se kam shtërvoj se kam këtu në gjithë. Dhe më kam ngellur 300 lek. Jo, 300, për se dalë një. Ishin 200, për kam dhe 100 që këtu. Po, e gjithë, gjithë. Pra kam dhe 300 lek që më ngellen. Shumë mirë mund t'ja dalësh me 3000 lek, në mëgjes hengra byrek, në drejk hengra, okej, nuk arim të dohaj asë nek, në drejtë hëngra bukë me shëbabë dhe këtë si mitin me gjiz. Për snak në bas dite, a, rruga t'ju të regoj, përveç dy peti pje që doha, kam edhe kafe, bleva dhe ato kafe, dhe a shumë që bërë në ujë. Në do bitë në kafe, është kjo që shkrit në ujë, bërë një 200 lek, 20 lek të pjetra, pra do më duhet vetëm ujë 20, dhe kjo e ka brenda dhe sheqerin dhe kafen dhe qumë që e ka brenda këtu. Dhe në darë, si që të regohet, do në kosin me ato... Putave. Kosin e putave, bashkë me ato qokolatë. Kështë që unë një dolla, besoj. Po ti? I nuk e mërë për të bërë dhe i dhe janë dalë. Dhe dalë, dhe dalë, dhe ti. Qa ke marrë, në të regohet, që të të marrë, që të jashtë të të? Për snajtë. Për të snajtë kam marrë. Patatina. Qokolatë crazy. Edhe... Lëmë frutash. Ok. Këto të bërëm 780 lek. Po. Ok. Dhe të nga ngellu? 700 lek. Për darga? Po. 700 lek. Dhe dash më 700 lek? Besë së dhe e daj. Ok. Më po vazhde të hakte. Drejken se kam barur në koma. Shihemi më po. Që do thoni si ka mundësi lidh vitën zdo pisha zgje, por ta dini që në shkollë dhe ujë është i pishëm, kështu që nuk kam se ble, nuk kam se hargjoj
lekë për ujë, duke qenë se nuk blejmë as një ujë, e mbushim ka qezma. Hajde, le do një. Hajde, hajde, hajde. Hajde, faktu, është pa qetë, për të bëjmë flokë. Dhe prandaj nuk do të dalim kamerë. Kështu që mi doja pa një sumë nga doktora, si a doktor Gjia. Sepse hengra dhe vonë, hengra dhe bukën me që bapë, atë simitin me që bapë, hengra dhe simitin me gjesë, kështu që nuk mund të ha dhe këto dyja tani. Kam përre shumë ojë. Dhe vahat të përre, pasaj një dhe talika. Më ta për shëtë të nërë. Kishtë në popa në rëndë atë. Shqeri për pak. Jam lodhë. Paci. Jam lodhë. Eli po hasë në të mesaj, ndërkohën që kam shumë punë me robë. Ule kam gre, kërshyqi. Vesh pak, të kafshon nga kjo e të më qenë shumë qokolatat. Për darqën ke mënduar se që dëmësh? Jo. Jo. Dhe i tani kemi për të ngren darkën. Kardur darka është pak vonë, ora është 9:30. Nuk arrita të pia kafen. Por gjithës si unë e bleva, e kam blerë, është kjo që u thash e kam blerë. Nuk pata ko, sepse kisha shumë punë me sistemimin e robave. Gjithës i s'ka problem. Në nëci ka që lekët më dolin për të blerë kafe. Eli ka bërë një dark vetë këtu, o zot, o zot. Atëherë, Eli ka bërë dy vezë, nuk e di si stërë dhe zërë të shkosë të bërë dy vezë. Dy vezë që kushtuan 300 lekë, dhe një simit që kushtoj 150 lekë. 150 këmët? Po. Me thëmë, 450 lekë. Po. Të mbetëm, të mbeti dhe gusurë. Më pa mbeti dhe gusurë. Lumë ti, okej. Pra të bëftë mirë, dhe i ka bërë vetë, shikoni këtu që ka bërë. Unë po meresha me robat, Eli, specialistja, masterchefi, ka gatuar për vete. Unë ta një kjo të rgoj darkën time, është kjo këtu, shkuj kosë në banane, dhe do fundë brendo, paqit. E duke qenë se po bëjmë disa punime këtu të shpia, nuk mund të që ndronë në buzhinë. Po hapë këte, që është, që ju thash, me cornflakes, me tërsherë, qokolatë, banane, këtë gjera që unë kam qefë. Dhe du të vendosë, du të bej copa, copa. Imaginu të më pëlqej se vjen, ka dhe këta aromën e bananës kosti, si ato kosat kur a jeti vogët. Kejnat? Jo. Ti. Nuk i pëlqenë kosat e frutove. Pse, jo me bananën të pëlqenë, apo të pëlqenë vetëm topa cipër? Vetëm topa cipër. Okej. Kjo është darka ime. Osi me të nga bëjmë mirë. E shumë i mirë. Për zotin. Që ka super. Piru nuk mërë? Jo. Ok, do të hash pasaj. Ta mbyllim video. Si që pati a dolem shumë mirë dhe me kusur, ma më ngellen 300 lek. Ty sa të ngellen? Sa të që të ngellen? S'bajme, nëjse të ngellen dhe ty kusur. Edhe mund t'ja dalë shumë mirë me 3.000 lekë gjatë gjithë ditës. Ne ja dollëm të paktën, jam shumë e lumtur që ja dollëm në këtë sfidë, si unë si Eli, s'ma merë dhe mendja për Elin që të gatilte. Nëse, që të hajt tani këto vizët të gjithura bashkë me këto bukën, i ke bërë me do që ka të tuja të bukën, ashtu që të të përqenjë. Faleminderit shumë shumë që në ndoqët, mos harroni të bëni like, subscribe, comment. Në komentoni që farë të dorëni. Mos arroni të nëndishin dhe në Instagram Daisy Angel dhe Elisiana TS dhe tek Angel Shkodur pse jo. Shihemi në video në radhës. Pashi! Pashi!